tasha do të vendosin para kushtet nga ministrat, kjo varet nga negociatat dhe mënyrës se si qeveria Kosovës arrin të ndërtoj kauzën e vetë. A, më dhëtë mund ta shmonga, ka gjosa që të shmonget edhe para votimit ministra? Nuk kam përgjigje për këto. Sa i përket asamblejës parlamentare, që ka është mbri si konkluzion, është që nuk ka pas para kushte. Pra nuk ka para kushte. Raporti i rekomandimit nga asambleja parlamentare e Këshillit të Evropës për Komitetin e Ministrave, i cili pritet në bëhet me data 16 dhe 17 maj, të këti viti, nuk ka para kushte për Kosovën. Tasha do të vendosin para kushtet nga ministrat, kjo varet nga negociata dhe mënyrës se si qeveria e Kosovës arrin të ndërtoj kauzën e vetë. Po shpresoj, dhe do të mundohemi, edhe në përmjet Partisë Popullore Evropiane, pjesës politike ku në jemi, që t'i kërkojmë vendeve antare të Këshillit të Evropës që qeverit i udhëheqin partit që janë nga Partia Popullore Evropiane ose partit që janë koalicion me Partinë Popullore Evropiane në vendet individuale që të përkrahin antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Pra ne nuk ndalemi këtu, do të vazhdojmë të përkrahim, por kjo varet tashmë pjesa politike dhe e negocimit direkt nuk varet më nga delegacioni parlamentar, varet nga qeveria e Kosovës gjithsesi. Ne si parti politike e Kosovës, Lidha Demokratike e Kosovës, do të vazhdojmë të përkrahim antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës në përmjet Partisë Popullore Evropiane. Po në këtu takimet që këni pasur, dhe më gjatë vizita në edhe para asamblejës parlamentare, është përmendur mundësia që para mbledhjes takimit ministra o qeveria të marrë ndonjë hap në drejtim të realizimit? Po, është përmendur, ka qenë amandament. Ka qenë propozim që të bëhet në vendim i asamblejës parlamentare të Këshillit e Evropës në raportin final. Pra amandamenti ka qenë para antarësimit të Kosovës, para se Kosova të antarësohet në Këshillin e Evropës, duhet të dërgojnë në gjykatë kushtetuese draftin e statutit të asociacionit. Edhe ne me punën që kemi bëhë bashkarisht, në përmjet grupeve politike, e kemi refuzu. Pra është refuzu këtë propozim. Tash mbetet të qeveria me pasu sa mundet me mbajt. A, më do të mund të shmonga? Ka gjosa që të shmonget edhe para votimit ministra? Nuk kam përgjigje për këto. Kjo është pyetje që do të më bëjë qeveris. Kreç ka mundëm me thonon dhe me garantuar që ne do të vazhdojmë angazhimin tonë si Lidha Demokratike e Kosovës në përmjet Partisë Popullore Evropiane, ku shumica qeverive që u theqin me këto 26 vendet antare të Këshillit të Evropës, ne do t'ju kërkojmë, të vazhdojmë t'ju kërkojmë si që kemi kërkuar edhe para 2 viteve me letër zyrtare në kongrese edhe në takime tjera bilaterale apo multilaterale, t'ju kërkojmë që të përkrahin antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Por negociatat individuale me vendet të caktuara ose me Këshillin e Evropës në tërsi varen nga qeveria. Tashmë është nivel qeverish, nuk është më nivel parlamentesh. Në nivel parlamentesh, Kosova nuk e ka asnjë parakusht. Vetëm ditë të fundit e kemi parë 3 qëndrime, pra presidenti francez, ambasadori gjerman këtu dhe pashtu zyrtari i lartë amerikan që ka posë takim me kurtin zoti O'Brien, e kanë specifiku duke kërku pri Kosovës të merë hapa urgent në rrugën e saj euroatlantike që nën ka nënkuptuar që duhet të dërgoj draft statutin e asociacionit gjykatë kushtetuse. Nuk e di që Kryeministri i Kosovës ka pas një telefonat nga presidenti francez Macron, ka pas një vizit nga ndim sekretari shtetit që James O'Brien, dhe po ashtu nga ndërmjetësusi i bisedim apo i dërguar special për bisedimet Kosovë-Serbi zotis Sarrazin. Çka është bisedu, nuk dihet, më thonë ajo që ka është deklaru publikisht është shumë pak, gjithësësi është në diskrecionin e qeverisë tashmë që të marrë këto vendime. Ne punën tonë, si Kuvendi i Republikës Kosovës e kemi bënë në mënyrë të jashtëzakonshme dhe efikase, si parti parlamentare përgjithëse institucionale dhe përfaqësuese e kemi bënë në mënyrë të jashtëzakonshme punën tonë dhe rezultati është po ashtu jashtëzakonshëm sepse shumica e deputetëve antarë me grupin politik të EPP-s e kam përkra, dhe tash mbetet të qeveria që të kryej punën e vet.